leta ndjeki materialin e kthejemi sërish. Asnjë person nuk ka arritur të qëndroj në dhomën më të qetë në botë për një orë të tërë. Në vitin 2015, Microsoft ndërtoi dhomën më të qetë në botë, por ndërsa mund të tingëlloj si një vend i shenjtë të lumturisë meditative, pak njerëz mund të qëndrojnë në dhomë për një kohë të gjatë. Pas disa minuta shëndrimi, do të filloni të dëgjoni rrahjet e zemrës tuaj. Nëse qëndroni pak më gjatë, do të dëgjoni gjakun tuaj që rrjedh dhe kockat. Pa dëgjuar asnjë zë nga bota e jashtme, heshtja, pothuajse absolute, do të shfaqet gradualisht si një zhurm e padurueshme në vesh tuaj. Dhe kur të mbaroj gjitha jargëtim, ka të ngjarë të humni ekuilibrin, sepse mungesa e jehonës në dhomë saboton vetdijen tuaj hapsinore. Dhoma e vendosur në selinë e Microsoftit në Redmond, Washington, njihet si një dhomë anekoike dhe u deshën 2 vjet për t'u projektuar. Në botën e jashtme, veshët tanë janë gjithmonë të ekspozuar ndaj një niveli zhurme, por në dhomë nuk ka fare presion ajri në daullet e veshit, sepse nuk ka jehon. Hundrai Gopal, projektuesi kryesor i dhomës në Microsoft, tha se shumica e njerëzve shohin mungesën e tingullit qurdhues, ndjejnë një ndjenjë të ngopjes në vesh ose një zhurm. Tingujt shumë të dobët bëhen qartë të dëgjueshëm sepse zhurma e ambientit është jashtëzakonisht e ulët. Kur ktheni kokën, mund ta dëgjoni atë lëvizje. Ju mund të dëgjoni veten duke marrë frymë dhe tingëllon disi me zë të lartë. E ullur në majtën një sër sustash amortizimit të dridhjeve. Dhoma izoluar është mbështjell nga 6 shtresa betoni dhe qeliku, të cilat ndimojnë në blokimin e të gjithë tingujve nga bota e jashtme. Pikat e tekstilit me fije qelqi mbulojnë dyshemet, tavanin dhe muret, duke thyer valet e zërit për para se të kenë mundësin të jehojnë për sëri në dhomë. Brenda niveli matur i zhurmës është decibel negativ, për të qenë të sakt minus 20.3 decibel, që është 20.3 decibel nën pragun e dëgjimit njerëzor. Për kontekstin, frymëmarrja e qetë mund të dëgjohet në 10 decibel në një dhomë normale dhe një përshpëritje e butë në 30 decibel. Bunkeri i betonit aktualisht mban rekordin botror Guinness për vendin më të qetë në botë, duke i rëmbyer titullin me dhomë tjetër në Minneapolis, e cila ka nivel zhurme prej minus 9.4 decibel. Ashtu si shumica e dhomave anekoike, dhoma e qetë e Microsoft përdoret për të testuar pajisjet e zërit dhe pajisjet elektronike. Giganti i teknologjisë e përdor atë për të analizuar klikimet dhe zhurmat e pajisjeve të reja kompjuterike, mikrofonave, kufjeve dhe autoparlantëve. Shkuma mbulon muret, tavanin dhe dyshemin, pa muret të forta në dhomë, asnjë valë zanore nuk reflektohet prapa. Nal bën shumë kërkime për veshët dhe prizat e përmirësuara për të luftuar efektet e zhurmës së vendit të punës. Për shkak se nuk ka zë periferik në dhomë, efektiviteti i mbrojtësve të ndryshme të veshit mund të testohet me saktësi. Vendi më i qeti tokës do të qyçmen në 45 minuta, po hën një artikull i Smithsonian. Ka komente të ndryshme për kohën më të gjatë që dikush ka kaluar në dhomën më të qetë në botë. Dhe ndërsa nuk ka konkurrencë zyrtare, Gopal i Microsoft ka thënë se koha më e gjatë e vazhdueshme që dikush ka kaluar brenda dhomës është rreth 55 minuta.